I kthehemi minutave me bisedën me mysafirin e ftuar, do flasim me Berat Hajdari, që është fizioterapeut, pak më herët e lajmërova si fizioter, mi po ishte gabim, është fizioterapeut, me cilin do të flasim për spondilozën në përgjithësi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe në studion e programit Mëngjesit. Mirëmëngjesi, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Ndoshta njerëz që përballen me ndonjë telashe, mandi ju duket që shumica e njerëzve e kanë po të njëjtin problem. Un kam vetë problem me spondilozën, kështu që më duket që është një problem shëndetësor shumë i shpejtë. Po, kohëve të fundit mund të më thonë se është rritë edhe numri i njerëzve që kanë spondilozë. Fillimisht kisha ndërhy me spjegu se çka është spondiloza. Po shëtu ne drejt mandej kështu instinktivisht u drejtova do. Spondiloza është një term i gjanit që përfshin degenerimin e bushtit kurrizor. Do thotë nuk përfshihet vetëm te qafa. Unë e hasin praktikën e përditshme te pacientat e mi, se të mendojnë se spondiloza ka të bëjë vetëm me probleme të qafës. Spondiloza përfshin degenerimin e bushtit kurrizor. Që i bjen mundet me pas spondiloza edhe pjesa poshtë me shpinës, edhe pjesa e shpatë, torakale, edhe pjesa cervikale. Për të pas spondiloz, ose për të diagnostiku me spondiloz, do të ketë disa ndryshime në trupin e onazave, do të ketë ndryshime degenerative në disk, në njëtë fasete dhe në ligamente. Këto e përbojnë një ndryshim të madhë në bosht kurizor, i cili vije si pasoj naturalit, dhe më dhe plakjes. Deri vënë është mëndu që të persona në bi 20 vjeç mund të filloj spondiloza, ndërsa vitev të fundit po hasim të këtë rinjet. Problemi kryesor të moshat e reja është pasiviteti dhe qëndrimi i gjatë në pozita të gabune ullun, përdorimi i teknologjisë, mbajtja kokës shumë për para, si që përmendëm më herët, ushqimi ndikon shumë. Këto e ndër faktorët kryesor që ndikojnë në shfaqjen e spondilozës dhe të moshat e reja. Mirë po, shkak tjetër mund tjetë edhe ndonjë aksident ose ndonjë traumë, i cili lem pasoja, fillimisht mund të jenë të kalush me shumë letë, por me kalimin e viteve... I kemi këto disa pamje të cilat edhe demonstrojnë, dështëta, qëfar ndodhë në boshtin kurrizor? Del prej kornizave, apo njët ma shumë si në formën që boshtin kurrizor në fillim të qafës është në formë të shronjës së, edhe ajo mandej fillojnë ma shumë drejtuat, apo që është spjegohet ma? Nëse shumë nga në është boshtin kurrizor, e ka formën S. Fillimisht të qafë është një lakjes dikon 6-7 shkallë, pastaj të pjesa e torakale, ose ka fazit të rarorit e ka një lakjes tjetër, dhe në fund shpines e ka prap një lakjes të pjesa e ku ulemi, pjesa e poshtme. Atër nëse na ulemi vazhdimisht gabimisht, këto lakjesa të qafa dhe të pjesa e poshtme humben, dërsa të pjesa torakale e fillojna me marë pozitën e krusjes. Atër këto ndryshime quhen deformitete në via biomekanike, ndërsa në spondiloz ndryshon vetë trupi u nazave, shfaqen osteofite ose si theposje në trupi u nazave, diset dehidrohen e humbin atë elasticitetin e vetë, ndryshojnë ligamentet, banë më të trasha, edhe ndryshojnë njët fasete. Njët fasete janë njët që mundemi me i zhbloku për mes kiropraktikës nëse i keni dëgjune për vedet e ndryshme që shihen. Kiropraktika është metode relaksimit apo që është? Jo, është metode manipulimit të boshtit kurrizor dhe njët tjera periferike. Gjdo njët që nuk është në pozicion të vetin, kiropraktika të në tënë me rikëthy në pozit naturale. Këto njët mund të blokohen dhe kemi vështërsin levizje. Shanjat kryesore të spondilozës qafës janë dhimbja dhe shtangimi qafës, pastaj kokë dhimbja, mund shfaqet marramendja, pimja durve, ushtima në vesh, lodhja syve, humbja koncentrimit, edhe humbja balancit gjatë ecjes. Gjitha këto simptome do të thotë mund përfshihen, nuk do të thotë që janë gjithat njëtën kohë, ose mund shfaqen me kalimin e kohës fillimisht me pas dhimbje, pastaj me pas marramendje dhe shumë të tjera. Për të pas pimja durve, fillimisht është nga smimi nervit. Nëse nuk kemi nga smimi nervit, nuk kemi pimi durë, kemi vetëm dhimbje të qafës dhe shpatëve. Atër është faza pak ma e letë dhe ma e letë e menagjushme. Ndërsa të pjesa poshtë me shpines, kemi vështërsi në ecje, dhimbje komës edhe në pimje të dy komëve ose njërës komë. Ndërsa të pjesa torakale, është shumë rëndësishme me cekë se kemi nga njëherë përveç dhimbje dhe kemi edhe vështërsi në frymarrje. Atër pacienti lajmërohet te mjeku dhe shkon e vizitohet, kontrollohet, merret anamneza, diskutohet çdo detaj i dhimbjes, kur janë shfaq, a ka dhimbje më shumë mëngjes, a gjatë ditës, a në fund ditës. Veçori e veçantë e spondilozës është dhimbja në mëngjes, gjatë ditës duket që është pak më lehtë, ndërsa mbrëmje rishfaqet. Shtangimet mëngjesore janë për shkak të fitjes, pozita pa lëvizje, lëvizjet e para janë me dhimbje.
Mirë. Kjo është arsye. Berat, e përmendi pak më herët se dikur është njohur si një deformim apo një telashe me të cilën një ballafaçu njerëz të cilët kanë qenë më në moshë tash e hasim edhe tek moshat e reja. Po cilat profesione apo cilët persona kanë predispozita më shumë për shembull me u prek nga spondiloza? Sa kemi shumë të evrejt, personat që punojnë për kohë të gjatë ulun, ekonomistat, juristat, shoferat, zanat linë të ndryshëm që punojnë me kokë për para, janë profesionet më të predispozuara për të pasë spondilozë. Pastaj edhe persona që meren aktivisht me ushtrime, ose me sportet të ndryshme të kontaktit, mund të kënë do një lëndim, i cili pastaj sill deri të spondiloza në një të ardhme të afert. Mirë, qysh bëhet ekzaminimi? A mund është për shembull ndoshta me një prekje të boshtit kurrizor apo pa hyndje të tjera? Vrehet ajo? Jo, nuk vrehet me prekje. Përveç këtyre simptomave që ju i përmendët, nuk vrehet me... Jo, nuk vrehet me prekje. Vrehet shtangimi muskulore, vrehet spazma, dhimbja, gjindet, gjitha pikat e dhimbjes. Mirë po, për diagnostiku saktësisht, duhet të bëhet të pakten një rentgen. Rentgeni, do më thonë, e shfaq sakt diagnozën, Mirë po mundet edhe me eliminu diagnozat e tjera që janë pak më të rrezikshme, ndonjë infekcion, ndonjë tumor, ndonjë thyrje. Pastaj CT-ja, tomografia kompjuterizuar, e cila është shumë e veçantë për eshtra, në rastet e caktuara kërkohet edhe rezonanca magnetike. Këto janë incizime të cilat e determinojnë se a kemi spondiloz apo jo, përveç shenjave që i përmendëm më herët. Po, si reagon ju, po mendoj, tek format e leta të spondilozës, kur një pacient vjen tek ju, si trajtohet më ndej? Te format e leta është edhe për neve, është ma letë edhe për pacientin, ma letë me menazhu. Fillimisht nëse ka dhimbje, mundet më përshkru ndë një analgjetik i letë prej mjekut që le referëm për fizioterapi, pastaj fillohet me ushtrimet që mësohen në ordinancë për trajtim, përdoret elektroterapia për stimulim të muskujve, përdoret manual terapia, qëra i lirën komplet spazmat e boshtit kurrizor, qafës, shpatlas edhe kurrizit. Pastaj mund përdoret edhe traksioni lehtë. Traksioni i lehtë mundet më përdoret manual ose i kompjuterizuar. Traksioni përdoret për lirimin e hapësirave mesonazave. Kur lirohet hapësira mesonazave, lirohet edhe presioni në nerv edhe pacienti dihet shumë mirë. Unë personalisht e përdori traksionin e kompjuterizuar, i cili na mundëson lirimin e rënjes nervore pa i dëmtu struktura tjera për rreth. Normalisht nuk bëhen seancat e para derisa të lirohet spazma muskulare. Mund përdoret edhe termoterapia, në fazën akute përdoret akulli për me shqetësu inflamacionin, ndërsa në fazën pak ma kronike mund përdor edhe ingrati. Ingrati rritë qarkullimin e gjakut në zonat caktuara, edhe me njëherë pas ngratit aktivizohet me ushtrime. Te ushtrimet e kemi një problem shumicën e kohës, pacienti i mëson ushtrimet i bën një kohë, por i ndërprejn. Unë i di që shumica pacientë ndoshta kur të qetësohet dhimbja mendojnë që është krypuna spondilozës, por spondiloza nuk shërohet, nuk ka këthim prapa. Nuk shërohet asë njëherë? Jo, spondiloza nuk mundesh me bo unazë, trupin e unazës, jo fizioterapeuti po askush, nuk mundesh me bo trupin e unazës se si ka qenë të kalunën. Nëse flasim për shërim, do të thonë mjekësi, shërimi njëhet nëse mundesh me këthy gjendjen si ka qenë maherët. Trupi unazës, forma unazës, disku i dehidrum, nuk mundesh me këthy komplet mrapa dhe me bo si ka qenë kur ka qenë i ri. Andaj është shumë mirë me vazhdu me ushtrime të pak të në dy herënditje, me nxes dhe mbramje, se cili programi ushtrime nuk merë ma shumë se 10-15 minuta, edhe besoj që është e mjaftushme për një qafë që ndeshme së programet të cilat janë dedikume pikrish për këtë problem, a? Pikrish për këtë problem. Dërsa të personat që rinë gjatë ullur, përveç faktorve që i përmenë më herët, një faktor shumë rëndësi është mbajtja kokës për para. Kërë mbajmë kokën për para, humbet lakjesa qafës. Humbja lakjesës qafës... Po, me ndonë kështu, po, momentin kër punojmë këtë pozicion. Kër lexon, kër përdor kompjuter, telefon, harrën, dhe më thonë, koncentrimi humbet, edhe me kalimin e kohës, gjatë orarit punës, e shohim që trupi lirohet shumë, edhe humbë formën e vetë se diskutu më herët. Kërë në banë kokën për para, humbet lakjesa. Pastaj lakjesa e qafës, kër drejtohet, që e lërdoza që e diskutu në fillim, ajo mund të shpije deri te spondiloza në të ardhmen. Andaj edhe bëhen ushtrimet për parandalim të këtij deformiteti, i cili është shumë e rëndësishme për një kurriz të shëndetshëm. Deformitet e quajmë. Nëse humb lakjesa, e cila ekziston qysh nga femiria, quhet deformitet. Po nuk duhet më ushtru vetëm qafën, duhet më ushtru edhe pjesën e poshtme, se për një qëndrim të shëndetshëm drejt, nuk mundemi me pas vetëm nëse ushtrojnë qafën dhe shpatullën. Nëse nuk e kemi pjesën e poshtme të fortë dhe stabile, atëherë nuk mjaftojnë ushtrimet e qafës. Rekomandohet edhe ecja, noti,
ushtrimet aerobike, pilates, yoga e shumë tjera, cilat mund me qenë shumë... Noti ndo një stil specifik, apo qysh? Për pjesën e poshtme janë disa stili bretkos ndalohet, për shkak që e ngacmon diskun edhe hernin diskale nëse veç ekziston. Rekomandohet noti në shpinë, edhe notët në stile tjera rekomandohen, por stili bretkos duhet të ndalohet, sidomos te pjesa poshtme. Sepse mundet me ngacmu nervin edhe në pas notit me pas shumë shumë dhimbje se sa benefite. Pra, duhet këtë punë me abesu profesionistëve në mënyrë që mos me bo gabime, se shumica e pacientëve e shoqë që e përmendin notin, po kur i pyes a e din se si duhet me notu, nuk e kanë të qartë, nuk e kanë të qartë se si duhet me notu. A mjafton edhe ajo që jemi mësu na veçsove me u relaksu pa lëviz. Pa lëviz durt hiç. Jo, nuk mjafton edhe ushtrimet 2 deri 3 herë në javë, nuk mjaftojnë. Do të as fitnessi 2 herë në javë, 3 herë në javë nuk mjafton. Për një person që rrin 8 orë ulën, nuk mjafton ushtrime 2-3 herë në javë. Është nuk e zaventson, domethënë me 3 herë në javë 7 ditëshin. Unë mendoj që 5 deri në 6 ditë në javë duhet me ushtru rregullisht. Do të thotë me çfarë peshë kanë. Ndonjë mandat tek ushtrimet, po do me di çfarë ndodh tek personat të cilët problemi veç avancohet, deformiteti veç avancohet. A ka të lashe të tjera që mund të shkaktoj në organizëm spondiloza? Spondiloza mundet me avancu gradualisht, të disa persona pak më rrallë avancën në mënyrë më rapide, nëse avancimi shkon tutje që humë forca e duarve ose këmbëve, në thonë preke nervat, atër pa tjetër që duhet të rekomendohet kontrolën nga neurokirurgu. Atër nëse prap me fizioterapie dhe me gjitha këshidhat që i merë, me ilaçe, me barna, me injekcione e tjera, nuk lirohet problemi, vetëm avancën, në këto raste dhe kemi indikacione për kirurgji. Atër kirurgjia ndërhyjë në lirimin e rënjes nervore, duke pastru diskun që ka dalë jashtë. Normalisht mundet me pastru dhe një pjesë të ashtit, rrëth zonës ku mundet me ngacmu. Sepse spondiloza është një vetije veçanë që trupi unazës rritet si kur theposje. Në disa raste mundet me ngacmu dhe palcën kurizore, nëse është presioni shumë qëndror, mundet me shku dhimbja dhe mpimja në të dy durt ose në të dy kam. Atëherë, varsisht se sa shpejt shkon degenerimi, vinë dhe simptomat. Kështu që duhet të jemi të kujdesshëm me i përcjellë, andaj edhe maherët thash nuk është të shërushme, është mirë me e ndalën fazat e para. Edhe ndërhyra kirurgjike nuk është se, do me thonë, e eliminon krejtësisht problemin? Ndërhyra kirurgjike e eliminon problemin në qatë zonën ku bëhat kirurgjia, po nuk do të që shëran spondilozën. E liron nervin nga presioni, e liron diskun, e pastron zonën ku është nga smun, e rritë hapsiren e mesonazave. Në disa raste kemi atë shumë bjetë madhe të diskut, sa që gati prejken unazat në dërmjet veti. Në këto raste mund të mu rekomendu edhe implantet e disqeve, edhe vendosen vidat anash, ku e bojnë fiksimin e trupave të unazat, dhe normalisht në këto raste nuk ka më prejkje të nervit, mirë po humbet pak një shkallë e levizjes. Humbet një shkallë e levizjes, por aktivitetet në përgjeshme jetësore, pacienti mund të mu këty pa problem. Një shumë, që është për shambull me njës ditën, cilat janë ato ushtrimet matë letat të cilat ne mund t'i aplikojmë edhe vetëm të shta? Ushtrimet e mëngjesit normalisht të mësohen të fizioterapeutë i fillimisht, varsisht nga gjendja pacientit, ushtrimet nuk janë të randa. Po qa do të ne përfshi këto ushtrimet? Ushtrimet përfshin levizit e qafës, rotacionin majtas djathas, kukën poshtë lartë, animet laterale, zgjatjet e muskujve, ka dhe shirita elastik cilë përdorën për ushtrimet ndryshme, ushtrimet e gjoksit, shpatave dhe ushtrimet e fundshpinës. Gjitha këto ushtrimet dhe tëtë e përfshin një paket ideale për një bosht kurizor sa ma drejt. Dhe me kalimin e kohës, një person që nuk është marrë me aktivitet fizik, shkencërish është të vërtetune që brenda 6 jave mundemi me ndru gjitha shprehit sytë këshijat me i këthynë të mira dhe anasildas. Nëse na fillojna me ndu se si me najt ullë, vazhdimisht, fillimisht kemi me pos probleme, përshkak se kena me i përdor disa muskuj që nuk janë përdor kod gjatë. Dhe këto është problemi që shumica e njerëzve dorëzohen javën e parë, dytë, thotu nësë pëmuj me qëndru më drejtë, po më dhejmë shpina ma shumë. Ndërsa ata tjerë që të vazhdojnë me ndjek programin, qëndrujnë drejtë dhe në të ardhmen kanë probleme nëse rrim keqë. Kjo është edhe qëllimi i fizioterapeutit. Është prejetila mund të fitohet. Mund të fitohet. Pavarësisht se në disa... Mund të fitohet edhe mundet me umbajt për në gjithë jetën. Po, pavarësisht prej deformimit edhe mandej është kjo pjesa me ukthyrin qëndrim adekuat është problem. Nëse, unë përflasë për parandalim në këtë rast, e nëse është shumë e avancuar problemi i deformitetit edhe ka marrë pacientin me shumë vënesë, disa deformitetit nuk mund është me këthy mrapa, po prap fizioterapia gjithë mund ndërhyjnë dhe mundet me indimu. Pa problem.
Mirë, kemi pa shpeshert edhe marketing të disa pajisjeve, jelegve që ndimojnë mandej në qëndrimin drejtë dhe ndështë në bajtje në boshtit kurizor në njërë sa më perfekte që është e mundur. Të preferohen këto, në qëfar raste preferohen? Unë nuk I kam fort në qef këto, përveç në rastet akute, kur dhimbja është e madhe dhe levizja shkaktën dhimbje më të mëdhaja, për shkak të qafa mundemi me rekomandu ndonjë qafore të butë disa orë gjatë ditës, për një person që vozit pak më gjatë, është e nevojshme me mbajt, ndërsa këto shiritat për me mbajt trupin drejt, nuk kam qef me I nëzit pacientat me I përdor, sepse nëse I përdor afat gjatë, muskët nuk kanë me vepru, po kanë me vepru që ajo shiriti, edhe muskët që nuk veprujnë normalisht janë të dapt, pasiv. Na tentojnë a fillimisht me nalë dhimbjen, me ullë inflamacionin në qatë zonë, me ullë shtangimin muskular, pas taj me imsu ushtrimet me nej drejt. Edhe normalisht që inkurajon pacientin që me I vazhdu ushtrimet deri sa të arrin efektin, po edhe kura arrin, nuk do të me ndalë. E këto nuk përdorën përshkak që posi edhe ma shumë probleme, se kur po e hjekë shiritat në bajtë, pra porrin pacienti edhe ma kese që ka qëndru në fillim. Ndërsa kur ka dhimbje, është të domosdoshme. Dhimbje të forta, cilat levizjet, shkaktojnë dhimbje, dhe më provokojnë dhimbje, është mirë me I përdorëtë. Që me mbrojt prej ngacmimit nervit. Në bas të punës që ju e bëni, bas praktikës, puna me pacient, sa përgjësi ne jemi të vedishëm lidur me sa njohim spondilozën, sa jemi të vedishëm për pasojat nëse nuk trajtojt me ko? Pacientet e ti, kur të vinë, janë forma matleta, apo vinë edhe ata që deformimi është shumë aja avancot? Me kalimin e viteve, është rritë dhe vedia e pacientve, por prap ka ende pun për më u bo në atë aspekt të vedisimit, sepse ndohë nga njëherë kër vjen një pacient me një rengen, me një diagnozë caktune, për shamu të pjesa poshtë me ku radiologu, ortopedi, neurokirurë, ku kushtë të qoftë, e ka uzu për terapi fizikale dhe e ka cekës që ka spondilozë. Unë kërëtham që ki spondilozë, a I thotë nuk pëndam qafa. Dhe më thonë, deri tash e kam hasnat interesante, e kanë lidhë gjithmonë vetë me qafën. A spondiloza ka të bajt gjithmonë me boshtin korizor. Ka rastet që vinë, edhe rastet leta, fillimisht të kam pasë vishë një dhimbje ose një shtangim qafë, s'ka shku e ka bërë një rengen, ndoshta është befasu që ka dalë spondiloza, sepse disa herë pacientin nuk, shenjet e pacientin nuk përputhen me radiologjin. Radiologjikisht mundet me qenë pacientin shumë keqë, ndoshta kur vjene shetë që nuk I ka asë shenjat e për aferta me rengen, dhe anasiltas. Mundet me qenë rengeni ma mirë se sa gjendja pacientit, ose rezonansa, ose CT-ja. Këto jenë pak raste interesante, kur duhet me ndalë pacientin pak ma gjatë me I spjegu që me marë mas seriosisht. Se nëse ka dalë rengeni keq, nuk është e kutë që ka dalë keq, edhe pse të I ma mirë. Zdo të që pas 5 vite dhe 10 vite kime pas prapë njëtin shëndet nëse nuk I rengati. Mirë shumë. Mirë, sa funksionon kjo zingjiri punëtorve shëndesor, për shambull, sa referohen rastet me ko, sa funksionon, për shambull, tek miku familjar, sa referohen duke marë parasysh të gjitha simptomat që ju përmendët maherët? Personalisht kam hasë në disa loj grupësh të mjekve, disa prityre që trajtojnë vetë me ilaqe, me barna, me relaksus të musujve. Unë nuk jam që pajtojnë shumë me këtë trajtim, Mirë është me u referu të ortopedit, të neurokirurgu, të reumatologu, kështë dhe qoftë tjetër. Mirë po, une prapë po thamë ka shumë mjekë që bashkëpunojnë vazhdimisht. Edhe zingjiri është shumë mirë duke funksionu. Normalisht nuk mund është me marë përgjësi për gjithë mjekës e si e trajtojnë, por zingjiri funksionon mjaftë mirë. Ka mjekë që vjen pacienti, dhe me thonë, gjitha informatat I ka e din se qka du të me basë, qka është përgjësia tina, qka është përgjësia fizioterapeutit, atër dhe na kena malet me trajtu, por ka dhe pacienta që duhet prej fillimit gjitha me anamnez, me diagnoz, me teste, me reflekse, me gjitha me I diskutu, pas taj me I komentu dhe rezultatet, me komentu se qka që duhet veproj me tutje. Por zingjiri funksionon mirë, kohet fundit është rrit nivelli bashkëpunimit kolegial, kështu që edhe për pacientin, edhe për gjithë njënin mjekës që punën me këtë është shumë a letë, ndërisa pacienti e dinë se që ka pëndodhë, fazë pas faze, është shumë ma e përshtashme dhe për tomë me vazhdu me trajtu. Berat, me sa seansa për shembul I trajtoni zakonisht pacientin? Vashtesht për gjendje, me satarish kështu. Unë e kam një regull që nuk e ndryshoj asë një herë, është që pacientit qysh ditën e parë ja spjegoj, që 3-5 seancët e para do të me pas një përmisim që me pas edhe ajë vullnet edhe na me vazhdu tutje, nëse gjendja është e përshtaq me trajtimi është I sakt, diagnoza është I sakt, atër fillon përmisimi, zakonisht e organizoj 2-3 herë një avt terapin,
me qëllim që manual terapia, nëse punojna në për muskuj, ka nevoj gjithmonë pacienti me pushu një dit pas terapis, dhe më thëmës me bësh dhe dit seansa, mundet me ndodhë gjasht dhe seansa, mundet me ndodhë dhe ma shumë, por varet prej gjendjes krejt. Nëse është nervi nga cmun, këto marrin kohë pak ma shumë. Mërsa nëse nuk kemi shenjat në zonjës nervit, këto diagnoza kryhen ma letë edhe ma shpejt për pacientin dhe për neve. E përmendi pak ma herët që trupi ka nevoj në vazhdimësi për ushtrime edhe ushtrime të leta, 2-3 herë në javë, nëse 6 javë nuk ushtron, trupi me njerë pasivizohet. E përbesoj që gjatë verës njerëzit kështë relaksohet pak ma shumë adin, edhe tojnë është vera, edhe përshvizoj pushimet, largohen prej ushtrimeve, si... Unë mendoj që janë të dy lloj grupet njerëzve për vera. Janë një grupi njerëzve që ushtrojnë shumë përgatitën për verë, pastaj verës e ndërprejnë krejt, dhe grupi tjetër që prej zyreve ose punëve ndryshme, kalojnë aktivitete fizike të ndryshme, ecje, noti, vrapimi, sportet me rekecë, që janë tenisje të ndryshme. Pikërisht ndryshimet e mëdhaja, prej një pasiviteti në aktivitet ose prej një aktiviteti në pasivitet, sjellin gjithmonë të lashe. Për shembull, një person që shumicën e kohës punon zyre, veç ndrimi i prej kputcave në atlete mund të më sjellë probleme. Pastaj problemet kryesore që i hasim gjatë sezonës verës janë problemet me shputa, me gjëj dhe me shpatull. Do të thonë nëse një person nuk ka luajt tenis 6-7 muaj, edhe më nëherë fillon me u aktivizu, atëherë problemet më të vogla me shpatull mundet me detektu dhe me u shfaq me tendinite, me inflamacione, ndoshta një lojë e tenisit mundet me shfaqë deri disa javë pas taj trajtim për shpatull ose për bryl. Kohëve të fundit janë shtu edhe numri i probleme me zgjënje. Kjo ndodhë për shkak që nuk ushtran gjatë dimrit, dërsa verës fillon me vrapu ose me notu, dhe kur vrapon, levizit për sërit se sillin deri të ngacmimit të tivave të gjurit, ka mundësi me pas edem të gjurit edhe humbit funksionit. Atëherë na ndërhyna prapë si zakonisht me ullë inflamacionin, me ullë edemen fillimisht, pastaj me rikthy lëvizjen, forcën dhe stabilitetin e gjymtyrës së prekur. Këto janë domethënë lëndimet që ndodhin më shpesh gjatë sezonës verës. Pra, edhe kur jemi në sezonën e verës, me shku kështu pak më ka dalë, a me marr vetëm vetëm. Unë mendoj që është mirë mos me ndal ushtrimet, me filluar edhe gjatë verës edhe gjatë dimrit. Atëherë kur jemi konstant në ushtrime, nuk i kemi këto probleme. Si çdo sport, nëse merresh për herë të parë, kimë pas të lashe sepse trupit edhe pse i në palestër, nuk është i përgatitur për sportin e caktuar. Mundet me mungu një gjatësi e musulit e veçantë që përdoret vetëm në qatë sport. Edhe kjo sjell deri te çaja të lashe që mundet me u shkaktu aty për aty. Edhe pse janë aktiv vazhdimisht. Mirë. Bela, faleminderit shumë për kohën që e ofruat për shikuesit e programit Mëngjesit, për këto këshilla që i ofruat për ne sa i përket spondilozës, cili do të ishte mesazhi juaj? Faleminderit shumë për ftesën fillimisht. Mesazhi im do të ishte që nëse keni dhimbje ose të lashe, gjithmonë lajmëroni te mjeku juaj familjar, te ortopedi ose neurokirurgu, mos e lejoni gjendjen me avancuar në pikën kur mjeku mundet të thonë se jemi me vonesë. Atëherë ushtrimet e rregullta, ushqimi i shëndetshëm siç e theket më herët ju, janë dy faktorë të kryesorë. Përveç këtyre edhe gjumi mjaftueshëm, ikja nga vetitë e këshia se janë pimja e duhanit, qëndrimi në pozita të gabune, është shpëtimtare për boshtin kurrizor dhe shëndetin përgjithësi. Kështu që sa më aktiv, aq më mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Rundoj këtu bisedën me Mysafirin e ftuar, shkëputemi për pak çaste me marketing dhe rikthehemi me materialet e temat e tjera.